Përshëndetje nga një shikues nga Shtimja. A bën thot me mbajt në qafë zinxhir shenjën Allah? Është thot nga Argjendi. Vajza djalë? Nuk. Një shikuese. Shikuese. Po. Emrin Allah nuk është mirë me mbajt. Në qafë nuk është mirë me mbajt. Nuk është Islami feja e cila i mban në kry, në qafë, në dorë, në trup, në gjëkës e tjerë, emrin Allah. Nuk i mbajnë anë këto simbole, që mbajnë krishterët kryqin. Jo, ne emrin Allah e kemi në zemër, ne emrin Allah e kemi në gjuhë, për atë arsye themi la ilaha illallah, dhe ne emrin Allah e kena në jetën e përditshme praktik, sepse çdo punë që bojmë, e fillojna me emrin Allah, të që bie me bismillah, dhe përfundojna me elhamdulillah, që prapi bie me emër të Allahut azza wa jall. Po, dhe e tuene me emër të Allah. Andaj nuk e bajmë emrin Allah në gjëks. Pra, ato far zingjit, ato far lullet, ato far ku diune që kanë ato rrathe, që kanë shënuar la ilaha illallah, ose emrin Allah, nuk është mirë me i bajtë në fëtë.